Mirë mbrëmje, mirë se gjem shi ku jesë të nderuar, siç po vërejni, sërish të kthyem në studio dhe normal këtu bashkë sonte me ne dhe me ju doktor Benjamin Kamberi, mjek familjar, por gjithashtu edhe specializant në mjekësinë familjare. Me të sot do të mundohemi të shtjellojmë temën që ka të bëjë me smundjet më të shpeshta momentale, qofshin ato respiratore, por me theks të veçantë kemi të bëjmë me influencë, me gripin sezonal apo ndoshta ende kemi COVID-19. Nga se, si që informojnë gjitha institucionet, spitalet e ndryshme shëndetësore, spitalet janë përplot me pacient kryesisht me probleme respiratore, por detajisht normal, do të mësojmë nga vetë doktor Benjamin Kamberi. Nderimet e mia, doktor, mirë se erdhe në Provita dhe që në fillim të emisionit ju falemndroj që zakonisht ne kur kemi nevojë për këto informaciona që kapin fushën e mjekësisë familjare, por gjithsesi edhe që mund të prekim edhe ca probleme në fushën e internës ose më thënë smundjeve të ndryshme të anëbrendshme, ju jeni këtu për ne dhe për shikuesit e emisionit Provita. Të nderuar faleminderit për ftesën. Çdo herë është kënaqësi të jemi pjesë e emisionit tuaj, një emisioni i cili çdo herë ka dyert të hapur që neve si profesionist shëndetësor të paraqitemi para opinionit publik me këshilla, rekomandime, ndoshta edhe novitete për sa i përket sëmundjeve, gjegjësisht tretmaneve dhe noviteteve të ndryshme medicinale, kështu që neve shprehim mirënjohje ndaj ju personalisht e cila çdo herë keni qenë e hapur dhe e kapshme rreth çdo problematike dhe temave të ndryshme të cilat ndodhin rreth gjërave mjekësore këtu në vendin tonë që quhet. Faleminderit për të vini. Vetë dini se domethën para se të hym në studio apo jo edhe i këmbyem ca informacione se me të vërtetë ambulancat janë përplot me pacient, por me theks të veçantë edhe fëmijët. Por ne disi gjatë kësaj ore që edhe zgjatë kjo emision, do të mundohemi që të prekim, dhe me thënë, gjitha kategoritë e qytetarëve dhe problemet e ndryshme të cilat fillimisht diagnostikohen tek mjeku familjar. Pse, ose qëfar po ndodhë, ku është problemi? Ne jemi mësuar që gjatë kësaj periude të dëgjojmë me të vërtet, po apo jo, për smundjet respiratore, po tash është një dileme ende, sepse nuk e dim, kemi influencën, kemi COVID-19 ose koronën, nga se testet më veç në rastet të ralla po bëhen, e kështu me radhë, nga ana tjetër, simptomet janë të ngjashme. Madje edhe ftofjet, nga se apo jo ndryshimi i temperaturave, po e bën të vetën, siç po e vëreni, domethënë edhe zëri, po ndikon, po thuaj se çdo i dyti person, apo jo, në këtë mënyrë, apo tjetër, jemi disi të prekur, qoftë nga alergjitë ndryshme, qoftë nga sinuzitet, po pse jo edhe nga gripi, apo çfarë do që tjetë kjo. Urnoni, doktor, fillimisht, çka po ndonë në për ambulanca? Po, është e vërtet se muajt e fundit, po sërish këtë muajnë në nëndorë dhe fillimin e dhjetorit tani në të cilën gjindemi, numri i pacienteve me sëmundje të ndryshme respiratore është dukshëm i shtuar. Gjithë kjo vjen si pasoj normale ndryshimeve të kushteve klimatike, gjithësisht hyrjes në sezonin e dimrit, ku një numër i madh i viruseve të ndryshme, dhe se fillojnë të krijojnë kushte për të zhvilluar dhe për të përcjellur shumë më lehtë mes nesh. Një ndër ato probleme, gjithsesi të cilat lajmërohen në kohën e fundit, janë influenca, virusi i influencës, po ashtu kohës së fundit e kemi edhe virusin sincicial, virusin respirator sincicial, i cili po ashtu ka marrë një hoftë të madhë, po sa që rishte populata familjore, nuk duhet janë ashkalojmë edhe rastet me pacientët cilat lëngojnë nga sëmundjet e COVID-it. Këtu jashta qështjeve virale, simptomatologjinë janë ndihmon edhe kushtet klimatike, gjithësisht ndotja e ajrit të cilin posaçërisht në qytetin e Shkupit e kemi dukshëm të, po zakonisht në qytetin e Shkupit, qytetin e Tetovës, dukshëm kemi prezencën e grimësave PM10 dhe PM2.5, të cilat vite e vite të tëra i kemi diskutuar dhe asesi nuk kemi arritur të vinë deri nështë të ndonjë zgjidhje, se si ta menaxhojmë gjithë këtë ndotje të ajrit të cilin për e hasim, gjë e cila shumë po ndikon në përketësimin e simptomatologjive, po sa qërështë të personat të cilat lëngojnë nga sëmundjet të ndryshme kronike respiratore. Përsa i përket virozave, këtu zakonisht ata din t'i atakojnë fillimisht grup moshat
e vogla dhe grup moshat më të shtyera ose pacientat të cilat kanë imunitetet më të dobëta, ndërsa kushtet klimatike, gjithsesi ndotja e ajrit shkon dhe i tangon konkretisht ata persona të cilat kanë ndonjë sëmundje kronike obstruktive, ndonjë asam ose sëmundje të ndryshme, qoftë ndonjë transplant të mushkërive ose ndonjë problematikë të tjetër. Në esencë, e gjithë kjo e cila tash po ndodh ka në vete një përbërje komplekse prej shumë virozave dhe kushtet të cilat janë ndihmojnë që ato të vinë në pah më shumë. Enrico, doktor, kemi të bëjmë këtu edhe me pacientë të cilët zakonisht nuk kanë ndonjë sëmundje kronike, janë të moshës së mesme, po ja që besoni, dhe më thani dini dhe vetë, se unë prapë do them pothuaj se çdo i dyti lëngon nga ndonjë dhimbje qoftë në qafë, në midis, po pastaj po vinë ca shtangime të cilat me të vërtetë nuk pedim pse po ndodhin këto, edhe tash çarkullojnë shumë mendime, opinione të ndryshme. Ishte koha e vaksinimit kundër gripit, shumë kush nuk beson në vaksina, tash prap filloi një fushat në rrjetet sociale kundër vaksinimit, qoftë të gripit apo të fëmijëve e kështu me radhë. Çfarë do kishit thënë këtë drejtim? Për fat keq grupa ndoshta e antivaksinerëve po janë goxha të zëshëm në për rrjetet sociale, gjë e cila ndoshta edhe po e komplikon gjithë punën në realitet, në teren. Përderisa përsa i përket vaksinimeve, deri sot nuk kemi asnjë dëshmi shkencore e cila tregon një gjë të keqë si proces. Për kundrazi, nuk duhet harojmë se vakcina është ajo e cila neve në ndihmon sot që mos të kemi ndërne shumë sëmundje të ndryshme të cilat kanë qenë në të kaluarën. Për të saj përket konkretisht vakcinës së gripit sezonali, cili ishte aktuel tashi, është një vakcinë e cila normal nuk mund të mbronë 100% nga infektimi me influencën, nga që vetë vetiu influenca si viroz përmban ndër vete shumë nën tipe dhe është e pamundur që me një vaksinë ti unifikosh të gjitha ato, gjithsesi ta mbrosh një organizëm nga të gjitha nën tipet e influencës. Megjithatë, personat e kompromituar, personat të cilat janë më në moshë të shtyer, ato të cilat shtatzënat ndoshta të cilat janë më lehtë të kapshëm nga virusi, ishte e rekomanduar që të vaksinohen me qëllim që sa më lehtë më mirë ta ketë një farë, po, ta ketë një memorie, gjithsesi të ketë antitrupë të gatshëm, me të cilat do të kishte mundur në momentin kur vetë se do të lëngojmë nga virozat në këtë rast, të mundemi të ballafaquemi shumë më lehtë me atë si virus. Për posë influencës është shumë e dukshme ajo e cila ka bërë ndoshta një bum të madh tash kohës fundit, posaçërisht në popullatën fëmijërore, gjithsesi në klinikën e pediatrisë dhe asaj të Kozlës këtu në Maqedoni, gjë e cila i ka stërmbushur. Që të dyat janë të stërmbushura me pacientë dhe nuk kanë fëmijët edhe ku të dërgojnë, po as shoh se ka gon apo jo shumë. Virus respirator sincicial, human respiratory syncytial virus, i cili ka qenë çdo herë ndërme. Çdo herë ka qenë ndërme. Atë kemi pas edhe përpara pandemisë së Covidit, gjithsesi përpara vitit 2020, gjithsesi 2018 dhe kështu me radhë. Ishte interesante pak më herët lexova disa novitete sa i përket rreth këtij virusit dhe ishte një statistikë e cila ishte bërë në Amerikë, ku tash mbas Covid-19-s numri i të infektuarve me këtë virus, flas të grup moshat e vogla, të personat, të fëmijët, ato që janë të posalindur deri në moshën 18 mujore, do të numri është i të foshnjët faktikisht sakt, për shkak se ky si virus më shumë i tangon ata, më shumë i kap ata, në deri diku në moshën 3 vjeçare, pothuajse çdo fëmijë një herë do ta ketë kaluar këtë virus. E kemi kaluar unë edhe ti, besoj edhe shumica e neve të cilat ndjekin këtë emision, që në moshën e hershme dhe neve vazhdojmë që të jemi në kontakt edhe më tutje me të njëjtin virus, por pas infektimit të parë, reinfekcionet e ardhshme për shkak të memorisë të cilat që lidhat e tona do ta kenë dhe ati virusit, neve e kalojmë shumë më lehtë, e kalojmë si në formën e influencës, gjithsesi me një ndoshta rrjedhje të hundës, ndonjë gritje të fytit, skuqje dhe lëtim të syve, të shtitje, kollitje të lehta, por asnjëherë nuk zhvillojmë komplikacione sikur se din të zhvillojnë fëmijët në infekcionin e parë. Gjithsesi në këtë rast të bëjnë bronhiolite, të cilat janë infekcione edeme
antje në, në gjuhën popullore ta quaj, të pjesëve më të vogla të bronhit, pjesëve më terminale të bronheve. Mushkrive që shkruajnë lutet. Bronhet të cilat gjenden në mushkëri, të janë pjesë pothuajse terminale para sa të arrin alveolat, si strukturë e mushkërisë, bën antjen dhe pamundëson lëvizjen e lehtë të hajrit prej jashtë mbrenda në alveole ku do të bëhet këmbimi dhe kundërta, gjithsesi do të jetë një obstrukcion në këtë rast. Gjë që do ta pamundëson në frymëmarrjen e lehtë të pacientit dhe vjen deri të sjellë në një simptom që neve e quajmë distress sindrom, gjë e cila mund të përfundon edhe me intubim të pacientit, që do thotë din të zhvillon një pasqyrë shumë të rëndë klinike në rast se hapërojmë nga nga komplikacionet. Për fat të asaj se gjatë këtyre dy viteve neve ishim të izoluar në një farë mënyrë shkaku i pandemisë dhe gjitha restriksionat të cilat i kishim në lëvizje. Ndoshta numri ka qenë më i vogël se s'kem pas edhe shumë kontakte me. S'kemi pas kontakte dhe në bashkë për këtë arsye shumë mbas dy viteve kurve se tash e rihapen shkollat, nxënës si gjithsesi fëmijët fillojnë të kontaktojnë njëri me tjetrin dhe e bëjnë përcjelljen ndoshta për një kohë më të shkurtër në një numër më të madh të fëmijëve, gjithsesi pacientëve në këtë rast dhe për atë arsye, shkaku i COVID pandemisë tash kur vetëse nuk kemi restriksione të tilla në Amerikë në krasim me vitin 2018 70 herë është më i madh numri i të infektuarëve me këtë virus në krasim me 2018, që në një farë mënyre atje paraqet një farë epidemie nga ky virus. Si është gjendja, ju thatë, vetë vendosëm se e dim që mjeku familjar tashmë me vite të tëra kujdeset edhe për shëndetin e foshtjeve, nga se numri pediatrëve am është minimal, po. Minimal, po, dhe kështu që bara juve ku i bie që nga 0 vjetë, që pasi që del fëmija nga spitali, është në duart e mjekve familjar, prandaj po them nga përvoja juve tani këto informacionet që na i dhatë, besoj që do na ndihmojnë që dim se çfarë po ndodh në Amerikë, për të kthehemi në vendin ton aty ku edhe apo jo, po jetojmë edhe ku po trajtohemi, është e vërtetë e shohim se spitalet janë të stërmbushura me foshnjë dhe shpeshherë edhe mjeku familjar është ose mjeku am është në dilemë se për çfarë flitet. Atëherë na i sharroni pak më detajisht se përveç simptomeve normal që të dim se çdo prind apo jo kur e shef se foshnja diçka nuk është në rregull, në cilin moment ta sjellim, se ndoshta kemi të bëjmë vetëm me një ftofje apo ndonjë problem shumë më i vogël dhe pastaj edhe sjellja në ordinancë. Po ndikon që pastaj të kthehet me ndonjë virus cilin e përmendet, po. Via për ta diagnostikuar se a bëhet fjalë për ndonjë infeksion me influenza virus ose virusin sincicial, po flas në fillim të hershme është shumë e rëndë për ta diagnostifikuar, për pos nëse merren me kohë metodat kompetente diagnostikuese. Gjithsesi nëse bëhen ato panelat respiratore, tri shote ndryshme, kështu me radhë, që realisht neve si popullate dhe nuk jemi shumë ndoshta pas gjërave të tyre, zakonisht kur flasim për tri shote, shohim që të ikim të njëjtave, ndoshta nga fobia se mos, po delse një pozitiv në COVID dhe së ndonjë gjë tjetër, ndaqë ndoshta në trishtimi, kemi ende trishtimin nga korona definitivisht. Për atë arsye edhe ekziston kjo tabu edhe me tutjen në mesin ton. Fillimisht që të dy infeksione, qoftë me njërën, qoftë me tjetërën, fillojnë me rritje të temperaturës, fillojnë me rrjedhje të hundës, dhimbje të fytit ose veshëve, skuqje të syve, teshtima dhe kolitje. Virusi sincicial, vetëse fillojmë të kemi edhe frymëmarrje të vështirësuar të fëmijëve. Do të thënë respirator virusi, apo jo? Definitivisht që të dy virusi. Se ta keni parasysh se gjithë ata që na dëgjojnë nuk mund dim neve, se nuk kemi mjek këto termet të, apo jo. Që të trekta viruset, të duke shtirë këto, duke përfshirë edhe COVID-in, të paraqesin viroza të cilat paraqesin sëmundje infektive të traktit e respirator, qoftë atit të sipërm ose të poshtëm. Kështu që në një farë mënyre që të trijat manifestohen në fillimet e hershme me simptomatologjinë e njëjtë. Me kalimin e kohës, gjithësisht të influenca në rast ka një afat inkubator prej 1 deri në 3 ditësh dhe vetë
infekcioni zgjat 2 deri në 7 ditë. Do të thënë është e pamundur ju ta kaloni për më shkurt kohë. Thonë gripi një javë me ilaçe, një javë pa ilaçe. Por doktor, këtu po është problemi, jo rastisht po përfundojnë fëmijët në klinik. Ku është problemi këtu? Ku është lëshimi këtu? Se pastaj po kemi shumë shpesh fëmijë të cilët i ndjek një mjek familjar pa keq kuptime, respekt ndaj çdo mjeku se çdo mjek e ka apo rolin e vet dhe mundohet që ta trajtoj fëmijën, nga ana tjetër don ta prevenoj duke mos i dhënë antibiotik apo jo pa nevojë, nga se nëse o virus, siç thoni ju gjatë gjithkohës mjekët nuk ndikon në, po si po përfundoj në pneumoni doktor në për klinika? Pneumonia vetë se para edhe kjo ju që e tha diagnozën pak më vështirë kam apo jo të theksoj edhe un tani po si bronhiolit. Në esencë, pneumonia mund tjetë edhe me etiologi virale, gjë e cila kërkon trajtim vetëm simptomatik, fillimisht konzumimin e oksigenit të bolshëm dhe i dhënjen e terapisë e cila duhet në kohë të qetëson situatën e bërë. Për fat të keq, gjatë viteve të fundit kemi edhe një abuzim shumë të madh me antibiotikët të cilat i kemi konsumuar, gjë e cila sot po na reflektohet neve në trajtimin e komplikimeve të cilat vinë si rezultat i futjes së ndonjë bakterie shtesë jashtë asaj problematikës virale të cilën e kemi pasur. Rast konkret, mundemi unë edhe ose ju në këtë moment të jemi me ndonjë sëmundje virale, gjë e cila do të na ul imunitetin dhe në një farë mënyre të futet edhe një bakterie në trupin ton, gjë e cila do të transformon purulencë, të jam ndonjë sinuzit, ndoshta purulent, të zhvillojmë ndonjë bronkit ose ndonjë do të komplikacione më të madh, gjë e cila do të kishte dash në atë rast vetëse të trajtohet me antibiotik. Po për të trajtuar me antibiotik duhet ca analiza shtesë të cilat ne nuk po i bëjmë, ndonëse prindrit tash të rinj janë pak më me çdo respekt ju lutem me dini edhe vet, po. Deri ndjekin, po ja që fillimisht fatkeqësisht edhe prapë po përfundojnë shumë fëmijë në spital. Po, duke filluar nga një problem me përfundimin në spital nuk don të thotë se është diçka shumë e keqe. Përfundimi në spital nënkupton monitorim më të sigurt të fëmijës. Në raste ku vetë se shohim se lufta vetë se fillon të humbet nga trupi i një fëmije në këtë rast, është mirë që të monitorohet më mirë në kushte spitalore, shumë normal. Ndryshe është kur një fëmijë trajtohet në spital, ndryshe është në shtëpi. Në shtëpi ndoshta nuk mund të kushtohet kujdesi i duhur nga që mund të jetojmë në një familje më të madhe, ku kemi më shumë fëmijë, ku tash izolim duhet fëmia duhet që duhet pushon. Temperaturat e njëjta në kohë, në gjitha dhomat, në marrjen e terapive dhe ndoshta nuk kemi edhe shumë të saktë në tretmanin e të njëjtë. Dhe në rastet ku kemi një, ai mos ta quaj një komplikim do të thotë për të madh, atëherë iniciohet hospitalizim thjesht për të mund të menaxhohet gjithë tretmani më me kohë. Po, nga këndvështrimi një mjeku i cili e shef se nuk është fëmija, po thjesht për një tretman më të mirë, apo jo për një trajtim falni, po për prindrit nuk është aq e lehtë kur e din që fëmija është në spital, por unë nisëm ne për fëmijë, që ata janë më të dashurit tan, më të veçtit tan, edhe dim që edhe ju i trajtoni. Diçka tjetër sa i përket fëmijëve, çfarë do kishit këshilluar këtë drejtim? A ka vend për panika jo, doktor? Kemi edhe një problem tjetër, ju e patë edhe kolegja ime, dhe me thënë ju tregoj që fëmijë, përveç që ka temperaturë ketë, ka probleme vesh. Definitivisht shumë prindër po ankohen që fëmijët kanë edhe ndimbje në vesh, infekcione vesh, kështu me radhë. Dhe këtu nuk ikin antibiotikët nëse nuk avojnë. Ose si duhet veprojnë për ata që po na ndjekin? Konsiderojnë se rreth trupit ton, neve jemi të mbështjellur me lloj-lloj mikroorganizmash, nga të cilat janë edhe viruset, nga të cilat pinë edhe bakteret. Dhe në momentin kur neve do të kemi një rënje të konsiderueshme të imunitetit, gjithsesi ajde popullata më e re do ta kuptonë se më mirë antivirusit, të cilin e kemi në kompjuterat softverik, neve kemi një gjë të ngjashme edhe në trupin ton, gjë e cila çdo herë lufton me këta mikroorganizma të cilat na mbështjellin. Prej mikroorganizmave kemi neve bakterie të cilat janë edhe shumë të dobishme për trupin ton, gjërat të cilat i kemi në flora tona normale, qoftë të gojës, qoftë të zorrëve, kështu me radhë. Po janë shumica e tyre të cilat na atakon nga jashtë dhe mund të na jep problematika të ndryshme. Në këtë rast, kur vetë kemi ndezje, hiperemi të veshit, purulencë të veshit, purulencë në shtatë të tonzileve, gjithësisht anginat të ndryshme të cilat e din të ndodhin. Ato raste vetëse në një farë mënyrë shkojnë paralele dhe me rritjet e proceseve inflamatore, gjithësisht analizave laboratorike, rritjen e vlerave të tila
mbytjen e leukocitëve. Ndoshta edhe në strishot do të tregojmë prezencën e bakterieve, gjë e cila do të na ndihmon shumë më saktë të dimë se me cilin antibiotik. Në këtë rast nuk ka ikje, atë do duhet patjetër të trajtohet me tretmane antibiotike. Po vlen të përmendet se për fat të mirë, kohës së fundit vetë se ai tash nëse flasim për popullatën fëmijërore, prindërit vetë janë vetëdijsuar shumë dhe normal asnjëherë shumë pak luajnë në atë kartën se okay, t'japim antibiotik vetëm për ta ta mbrojtur. Jo, nuk jepet antibiotik për ta mbrojtur imunitetin ose për ta mbrojtur fëmijën. Ose parandalimi i ndonjë komplikimi më merr me anë. Gjithë prindrit nisen nga ajo, jo me qëllim se normal. Po fatmirësisht, ndoshta tash e kemi shumë më të lehtë të lexojmë gjëra të cilat ndoshta nganjëherë dhe i nxjerrim prej konteksti dhe i keq përdorim informatat, ndoshta dhe bëjmë panike të mëdha. Megjithatë, vendisimi te popullata rinore, të cilat vetë tash janë prindë të ri, është konsiderueshëm, është dukshëm. Bashkëpunim i mirëfillt mund të themë me mjekët familjarë. Definitivisht. Dhe arrim të kemi një menaxhim shumë të mirë. Gjithsesi fillojmë ngadalë ti parandalojmë abuzimin me antibiotik të cilat e kemi. Gjë e cila, një statistik thot se në 3 dekadat e fundit në regionin ton është bërë një abuzim shumë i madh me antibiotik, gjë e cila sot neve na sjell deri në rezistencë ndaj shumë bakterive. Posaçërisht këta 3-4 vitet e fundit kemi ndaj makrolideve dhe cefalosporineve të gjeneratave të fundit, gjithsesi për shkak se ishte Covid pandemia, okay, ta marrim një ilaç nga ky grup ose nga ai grup, se ose kombinim se s'dini edhe ju në atë kohë se çfarë bëni me pacientët fatkeqësisht. Shumica e kolegëve, një përjashtime shumica e kolegëve kanë shumë me shumë zel dhe me shumë vëmendje kanë trajtuar edhe Covid pneumonitë gjatë rasteve dhe në pak raste është ordinuar antibiotik. Normal. Ishte diçka. Ruam ti lëshojmë telefonat, doktor, nuk din regjia i lëshoj apo jo në ekranës, eventualisht ka dikush ndonjë pyetje. Duke u ndëgjuar apo jo se motis kemi qenë edhe në studio për shkak të futbollit. I kisha terminin e zanu, kështu që patjetër. Që në fjalë të tash kohës së fundit vetë se po punohet në atë që të sa është e mundur të reduktohet dashka përdorimi i panevojshëm i barnave të tilla. Vetëm që të mundim këtu, po përqendrohemi shpeshherë për antibiotik, po besomni edhe e dini edhe vetë se kemi edhe ilaçe të ndryshme, qofshin ato kundër kolitjes, për hapjen e hundës, apo jo si bie pikave të ndryshme të hunës, për hunë, kështu me radhë, pastaj kemi edhe ca ilaçe tjera, të cilat mund t'i marrim edhe pa rekomandim të mjekëve. Po edhe ajo është problem në vetë se nuk po dim sa kohë mund t'i përdorim ato pika për hundë, pastaj për shirupet e ndryshme kundër kollit, e kështu me radhë, pastaj çajra të ndryshme, po inhalime me shumë mënyra të ndryshme, në mënyra alternative të cilat tani edhe në rrjetet sociale ne po i lexojmë pa e ditur se kush po i sugjeron ato receta natyrale kështu me radhë. Po faktikisht po ka edhe manipulime të shumta. Megjithatë përderisa për sa i përket metodave ta quaj parandaluese ose tretmanit shtëpjak të këtyre simptomatologjive, pikë së pari vinë në shprehje antipiretikët, antiinflamatorët, do të ilaçet të cilat do të dinë të bëjnë parandalimin e inflamacionit. Çka do të thotë inflamacion? Ndezjes. Do të aty ku kemi ndezje, rrjedh hunda, skuqur hunda, dhe në pytit, do të aty ka një proces në ndezës, ku skuqen mukozat, enten mukozat dhe japin një problematikë si në frymëmarrje, ndoshta rrjedhjen e hundës. Për antiinflamatorëve kemi ndoshta ibuprofenën dhe kemi preparatet të ngjashme me të që bëjnë stagnimin e inflamacionit. Këtu kemi edhe antihistaminikët në këtë rast, për shembull kemi loratadina, desloratadina. Vetëm emrat e firmave lutem jo se çfarë janë emra general, janë emra general. Nuk po mund ti mësoj gjitha ilaçet. Janë generika, të cilat po asë se asë se nuk është dashur të patentohen me të drejtë. Unë nuk i di, kuptoni se unë nuk po mund ti di gjitha, apo jo. Dhe janë varra të cilat në përgjithësi mund ti parandalojnë. Mund ti përdorim për qetësimin e këtyre sëmundjeve. Po në asnjë rast nuk rekomandohet pacienti pa lejen e mjekut, pa këshillën e mjekut të përdorë ndonjë ilaç ta quaj më konkret. Gjithaherë do ta shohim në 3 deri në 5 ditëve me përdorimin e lëngjeve, me përdorimin e çajnave, me përdorimin e vitamineve, gjithsesi vitaminoterapi, posaçërisht vitamina C, e cila do të bën në këtë stinor në një farë mënyrë ngritjen e imunitetit, ta qetësojmë dhe ta menaxhojmë
infekcioni në fjalën e cilën e kemi. Rregull. Atëherë si e sqaroni ju mjekët, doktor, edhe çështjen që kemi të bëjmë, domethënë, rregull, u mësua më një javë me virus, qoftë me ilaçe, qoftë pa ilaçe, e bën të vetën. Po, këtu kemi neve persona, apo thoj se i dyti tham, kolitet me të madhe, 2 javë, 3 javë, pastaj edhe ndoshta edhe konsumon, madje edhe antibiotik, sërish kolli është prezant. Çka po ndodh, doktor? Është ndonjë komplikim post-Covid, apo nga se këto janë, apo jo, biseda cilat mund t'i dëgjojmë, pastaj shumë kush tashmë të kthehemi, tashmë se ndoshta duhet debata bëjmë në këtë çështje. Shpeshherë po ndikon edhe, ndoshta e keni dëgjuar edhe ju, se shumë kush po thekson fakti se ndoshta janë komplikime të post-Covidit, pastaj kemi edhe tezat atyra që thojnë si rezultati vaksinave kunder Covid-19, tash jemi në këtë gjendje. Si e sharoni ju këtë, si mjek familjar? Për fatë keqën e nuk jam ndoshta pjese një strukture cila meret me analizat të ndryshme. Po, aty Institut i Shëndetit Publik të cilin besoj se do e kemi përfaqësuesin në studiot. Na e sqaron këto gjëra? Definitivisht. Po, nga këndvështrimi im, nga ajo të cilën unë e shoh në teren, për sa i përket çështjeve të post-vaksinimit, nuk kemi diçka konkrete, nuk kemi ndonjë problematikë konkrete me persona të cilat janë vaksinuar. Kemi probleme me persona të cilat në një farë mënyre ndoshta pak më rand e kaluan infekcionin me COVID në 2 vitet e fundit me pneumoni të ndryshme dhe me komplikime të ndryshme, gjë e cila gjatë tretmanit të tyre vetëse zhvilluan fibroza të ndryshme në pjesë respiratore në mushkëri, gjë e cila tani normal se nuk do të jetë. Jo, rastisht juftova se ju vetëm që jeni mjek familjar, keni numër apo jo të pacientëve të bollshëm, pastaj jeni person që në familje jeni pothuaj se gjithë mjek dhe gjithë konsultojeni me zveti, mandej jeni duke specializuar në mjekësinë interne, që do të thotë deshëm apo jo mund të takojmë në për klinikat të ndryshme, sidomos në orët e vona, më merë menja, po edhe gjatë ditës, në pothuaj se gjitha klinikat i ke kaluar dhe pra ndaj po them, qëfar është kjo që pëndodhë? Çfarë po ndëgjoni, ma gjithë dhe ju diagnostikoni, kontroloni, dhe në rast nevoje atër e thirë ndonjë specialist që është, apo jo, se ju e keni edhe vullën e juaj, apo jo, me cilën... Po, qëtu... Ashtë punëni, po, shufim ta shfar pyetje në pret, alo? Alo, mirë mbrëma. Mirë mbrëma, urdroni, jeni në provita. Përshëndetje për emisionin tuaj. Faleminderit. Dhe për mysafirin të nderuar i mjekun. Unë kisha një pytje, këta vaksinat, qka përmbajnë, qfar ilaçi përmbajnë mrenda që nga mbrojnë prej gripit, dhe unë kam qenë i smut prej gripit, nërsa mjeku më tha që do t'jap një ilaç që është vetëm për grip. A ekziston kështu ilaç që është vetëm për virus të gripit, dhe vaksina, qka përmbajnë mrenda si ilaç? Dhe më tonë janë dy pytje këtë njerë. Falem derit për paracitjen, shofim mjeku, që ka përthot, doktor, shikujet si gjitha e rëte unë kanë për parësi, pa marë parësysh se qëfar pyetje pyetje, si në urdani. Po, është një pyetje shumë e qëlluar, e cilën e parashtrojnë dështë dhe shumica e pacientve. Vakcina në vete përmban një sekuens të virusit, ose mund të përmban një virus të atenuar. Qa i bia jo e atenuar? E atenuar dhe thot një virus i cili vetë se i ka humbër, ja kanë humbër forcen për të atakuar vrullshëm një organizëm. Gjë me të cilën pas vënjës të njëjtës në trupin ton, trupi jon dhe ta njeth, dhe të kryon antitrupe, gjësisht ushtarë të trupit ton, të cilat dhe të luftojnë për atë gjësisht kunder ati tipit të infekcionit, ati tipit të virusit, që në të ardhmen i njëti mos të në atakon. Pas marjes së vakcinës, njësisht të quajmë vakcinës e gripit tashit që kemi, neve në ndërkohë do të jemi non-stop në kontakt me të njëtin virus në përdishmëri, gjë e cila do të në ndihmon në rritjen e antitrupave, njësisht në mirëmbajtjen e antitrupave në një nivo të konsiderueshme, dhe të kaloj me shumë lehtësi gjdo kontakt ose reinfekcion me të njëjtin. Pyetja e dytë ishte se a ekziston, më ka thënë mjeku... Ekziston ilaç për grip? Po, ekziston ilaçet të cilat neve i quajmë preparate antivirale,
gjë të cilat bëjnë parandalimin e replikimit të viruseve në trupin ton. Çka në kupton ai replikim të shumimin, rritjen e numrit të viruseve në trupin ton? Ka ilaçe tash normal. Jo, normal, nuk jemi kuptuar për këtë çështje. Janë ilaçe të cilat nuk janë antibiotik në fjalë, janë preparate antivirale. Por ilaç konkret nuk kemi për gripin, po po. Jo, definitivisht as për gripin, as për virusin sincicial nuk ekziston ilaç konkret, po janë terapi antivirale kundër viruseve që parandalojnë shumimin e të njëjtës në organizmin tonë. Doktor, e theksova edhe pak më herët se jeni, do me thënë, duke specializuar mjekësin interne, që do të thotë, jeni në për klinika dhe keni kontakt me shumë pacient. Si na i sharoni këto dhimbjet e kockave, këto shtangimet e shumë personave të cilat pëndodhin kohën e fundit edhe besomni, apo jo, ndoshta është keq që po them, po une jam në një farë mënyre e shoh veten edhe si përçuesi informacioneve që i ndëgjoj në teren, çfarë thonë popullata, çfarë thonë njerëzit. Shpeshherë po thonë se aty ku kemi marrë vaksinën edhe aty po shtangohemi. Ekzistojnë edhe kjo tezë, si e komentoni ju këtë? Unë do të kisha komentuar si një konspiracion, për arsye se në përgjithësi gjatë infekcioneve, me qoftë me influencën, se me çdo virus tjetër, një prej simptomatologjive më dominante që janë mialgjia, dhimbje e muskulaturës, janë kokdhembjet. Posaçërisht nëse ato shkojnë paralelisht me ndonjë inflamacion të sinuseve, ku dhimbja do të kishte qenë edhe shumë më e madhe, më e bujshme. Një ndër ato do tjetë pasaj edhe ngritje e temperaturës, që është një rezultat i luftës së trupit tonë me agjensat e jashtëm të cilat kanë ardhë. Kështu që në një farë mënyre, asë një herë në praktikë ndër i sot nuk kam pas një pacient si le thotë se vetëm vendi ku janë vaksinuar më dhenë. Me që neve jemi vaksinuar edhe si fëmi, kemi marrë dozat të ndryshme, dhe asë një herë nuk nga ka paracit problem vendi vetëm se ku jemi vaksinuar. Nuk të jetë si një loj konspiracioni ndështë në nuk e di, po temë opinioni shumë kush e thot këtë qështje dhe kanë filluar të thonë se si prej kur jam vaksinuar kundër COVID-19, unë jam sëmur. Kështu, shumë thjesht, po e thëmë. A jeni mjek familjar, keni shumë pacient? Dëgjojmë edhe neve asë gjëra, po janë kontradikta për arsye se nëse shembull të personat të cilat pohoj një gjithë atyllë, kur hapim dosjen e tyre, shohim që në fakt personin në fjalë pothuajse në çdo dimër është sëmurë, kur më shumë, kur më pak, neve zakonisht çdo herë harrojmë infeksionin e kaluar dhe kjo aktuale asaj na duket më e rëndë se ajo të cilën e kemi pas më herët, por nuk do të thosë ndoshta vitin tjetër nuk do të kemi ndoshta një infeksion me simptomatologji më të rëndë. Realisht nga praktika deri tani nuk kemi probleme të tilla ku tash, mialgjia po, është një dhimbje në tërë trupin, dhamin gjithë njëje, dhamin kockat, dhamin... Kjo është momentin osa 2 javë dirisa, po jo pas 2 viteve, ma mërmenja. Nuk ka të bojme 2 vite, tash, në gjdo infekcion viral din të jep një problematik të tilë. Në më tonë, kalujmë tash një tip të influences, a zamë tipin B. Bas 3 javë dhe të sëmuremi me tipin tjetër të influences. Dhe se influenza vetë t'ju thashë që në fillim ka shumë nën tipe në vete dhe është e pamundër që trupi jonë të kryon një mekanizm mbrojtjes në gjithë në tipet. Për arsye se ajo muton, ajo ndryshon, ajo bën ndryshimin e gjenezës, e kodit genetik, gjë e cila e pamundëson organizmin të mbrojtë ndaj çdo lloj të cilin ditën të zhvillohet në kalimin e kohës. Atë kthehemi tek klinikat ose shkojmë tek klinikat, cilat janë problemet më të shpeshta që nga përvoja juaj me cilat fakt jeni takuar, qëfar pacient, me qëfar probleme shëndetësore më tepër kanë kaluar në klinikat, cilat tani mos t'i numrojnë, ndoshta mund t'i numrojnë edhe ju, e di që keni qenë një kohë në kardiologji, në interno, e kështu me radhë, që duhet t'i kaloni e për gjitha spitalet, dhe cilat janë pra ato informacione që mund t'najsin në ju si një specializant. Qëfar krejt po shifni, qëfar krejt problemesh po... Ti është specializant i mjekësisë interne, është diçka shumë interesante, nga që po, thash, ballafaqua është me patologjit... Po, duhet të jeni njëtën ko endokrinolog, njëtën ko pulmolog nëse zgabojt, njëtën ko duhet të detektoni edhe smundjet e veshkeve, abdomenit, e kështu me radhë, kështu që... Po, atë jemi kardiologi, jo që është diçka punë e vogël, arqot, pa keq kuptime ata që në ndëgjojnë, po është tjetër, specializohesh në një momentalisht ja unë tisa ko isha dikur gazetara, po gjithë do kundi, isha reportere, në gjithë do fush, ta një kone fundit jam në sektorin e shëndetësisë edhe pak më letë të kam ndoshta se disa gazetar tjerë. Fatmirësisht unë, fatmirësisht të fatkecisht ashtë, si du të quajmë, në këtë periud mbajt turnin në reportin e pulmologjisë,
dhe ja ndodhi që bash tash kur se kemi fluksi më i madh i problemeve shëndetësore të përsëri të lidhen atë në të cilën ishte tema se çka më sakt po ndodh në popullatën madhore ta quajmë në këtë rast. Ktu kemi ekzacerbime të shumta në këtë periudhë të sëmundjeve si janë bronhiti obstruktiv dhe astma. E gjithë kjo si rezultat ndoshta i ndryshimeve klimatike, gjithësisht shtimit të lagështisë së ajrit, shtimit të tepra të lagështisë së ajrit dhe ndotjes së ajrit, gjëra të cilat e bëjnë përkeqësimin te ato pacientë të cilat janë me sëmundje të ndryshme kronike. Për fat të keq, ai tash me që ishte pyetja se çka po ndodh tjetër, vlen të shtohen edhe rastet kanceromatoze të cilat detektohen shumë në popullatën tonë. A është kjo si rezultati ndoshta mos funksionimit të mirëfillt të sistemit shëndetësor në periudhën e Covidit dhe ndoshta prolongoheshin incizimet, prolongoheshin kontrollat, vetëm rastet urgjente merreshin edhe definitivisht po e paguajmë çmimin. Dhe fatkeqësisht po, tani po paguajmë çmimin. Tash edhe kemi dini edhe vetë se ju po keni problem për terminim, qoftë për ndonjë pacient që ka nevojë në pulmon, klinika tjera keni probleme edhe në drejtim? Për shumë vonë po diagnostikohen pacientët. Fatkeqësisht po, fatkeqësisht vetë se po fillojmë të diagnostifikojmë me stadiume pak më të vonshme, dhe shpresoj që ngadalë t'ja dalim dhe të rikthehemi aty ku ishim ndoshta vite pak më përpara me ndonjë strategji nacionale për detektim të hershëm të karcinomeve të ndryshme. Thot ajo është një prej problematikave të cilën momentalisht po e hasim aty në klinikën ku mbaje specializimin. Po, se ju i keni atje edhe aparaturën edhe jeni të specializuar dhe të drejtim kolegët e juaj apo jo, dhe, për sëmundjet e mushkërimit. Po, një prej atyre të cilat gjithashtu tashme shumë vrull dhe me simptomatologi të këqij, janë të sëmundje sindromit obstruktiv, dhe që është bronhidit obstruktiv të pacientët, dhe të ata të cilat kanë probleme me asëm, ku ndoshta për shkak të neglijencës ndaj terapisë kronike të cilën duhet ta marrin, ose ballafaqimin me lagështitë shumë të mëdha të ajrit, për arsye se duhet ta kemi parasysh në shtetin tonë kemi vendet të ndryshme ku lagështia e ajrit din të jetë edhe të jetë e lartë, gjë e cila në vetë vete, në përkthim do në thotë përkecim shumë fulminant të sëmurëve me problematikat e tila. Jashtë asaj kemi edhe pleqet, ato të cilat janë me imunitet ndoshta më të dobët, që lëngojnë edhe nga sëmundja nga influenca dhe nga virusi sincicialtet, të cilat për ndallim nga grup moshat e mesme, kemi komplikime shumë më të mëdha dhe fatkeqësisht të ato din të mbaron edhe me pasoja ndoshta më të rënda, po mos o zot shpesh din edhe të ndodh me ekzituese me mos mbijetesën, vetëm si rezultat të ndonjë infektimi të personit, të individit në fjalë, i cili në vete ka dhe shumë diagnoza të tjera, ka sëmundje të tjera për shkak se bëhet fjalë për ndonjë person më të vjetër dhe ndodh i njëjti si komplikacion i gripit të thjeshtë, paraqitet një problematikë shumë më e madhe e cila rezulton me diçka shumë më serioze. Andaj bëhet apeli që personat të cilat janë me imunitet të dobët, personat të cilat lëngojnë nga sëmundje kronike të ndryshme, posaçërisht ato që janë HIV, personat të cilat janë me radioterapi, shkaku i sëmundjeve të ndryshme kanceromatoze, të marrin dozat e virusit të ndaj influencës, gjë e cila do ta pamundëson, gjë e cila do ta lufton më lehtësi infekcionin ndaj të njëjtës, gjë e cila është shumë aktuale në ditët e sotit, dhe është po thuaj se e pa mundër të shmangesh. Kësi mund të shmangemi të njëjtës? Jemi njerëz, duhet të lëvizim. Qarkullojmë, kontaktojmë, ka diskutim. Asë njëri nuk mund të adim se kur jemi për cjellësi, vetë se kur fillojmë të lajmërojmë simptomet, ajo është një fazë dytësore, po ne jemi mbartës edhe disa orë, ndoshta edhe ditë, për para se të lajmërojmë simptomet. Ndoshta tash jemi shumë mirë, neve të dytë, po njëri prej neve mund të jetë për cjellës. Në atë rast do të kishte qenë shumë mirë kur unë jam i vakcinuar dhe po edhe të jeni ju për cjellës, unë jeni më i mbrojtur dhe do ta kaloj shumë më me lehtësi atë infekcion i cili ndoshta do të në rrethana pak më të ndryshme do të më kishte sjell një epilog më të ndryshëm. Keni shumë apo jo pacient në pulmë? Fatkeqësisht po. Në pulmë jeni në pulmologji apo po? Po, është turnusi aty. Fatkeq tash ka ku i të gjithë këtyre rrethanave, numri është dukshëm i rritur si të hospitalizuarve, po ashtu edhe atyre të cilët trajtohen
në spitalin ditor, gjithsesi në qendrën ditor, po edhe ato të cilat në mënyrë ambulantore lajmërohen aty në të njëjtën repart. Shkojmë shohim me pyetjen e radhës. Alo, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, urdhrani. Po, dishta, kam pyetje për doktore nëse kam mundësi. Gjithsesi, linja është e hapur mua për pyetjet e juaja në adresë të mjekut, urdhrani. Alo. Po, mirëmbrëma. Urdhroni, urdhroni, po ja dëgjojmë. Po, ju përshëndes. Dishta me bëj një pyetje. Jam me bronhit kronik. Me obstrukcion, a përndryshe punoj me fëmijën kopsht. Deshta ta pyes mjekun si të mbrohem gjatë stinës dimrit ku është plot viruse. Ju faleminderit për përgjigjen. Faleminderit. Këtë pyetje e mirë, po. Shumë pyetje konkrete. Faleminderit për paraqitjen. Po, faleminderit shumë për pyetjen ndaj personave të cilat na e parashtroi. Atëse ka dhe më herët të personat të cilat lëngojnë nga sëmundje kronike, janë zakonisht edhe ata të cilat më leht mund të vinë deri te infekcioni i të njëjtës. Një prej metodave me të cilat ajo do duhet të parandalon sëmundjen me influencën në fjallë ose virusin sincicial, është të rritë fillimisht të parë në parandalimin e kontakteve të pa nevojshme, ndoshta në vende të cilat nuk janë të ventiluara mirë. Të mundohet të mirëmbahet higjiena, gjithsesi larja pak më e rregullt e duarve, të eliminohen kontaktet direkte, për arsye se... Si të eliminon se di ndërprej, fëmijët sidomos, më të vezjet, ata varen nga edukatorin, varen nga... Sakt, po personin në fjallë me që... Duhet t'jen kontakt afër, ta fëmijët janë mjaftë shumë, apo jo në këtë kohë bartës të viruse. Është e vërtet, me gjithat personin në fjallë, cili vetë se e din se në vetë përmba një smundje kronike, është mirë që të mba në maskat, gjë e cila do të redukton mundësin për të infektuar. Për shkak se vetë virusi përcjellet në përmjet sperkleve, në aerosolet, do të përcjellet në përmjet aerit dhe lëndjeve trupore, pështimës, sekretet të hundëve, gjatë të shtitjes, kolitjes, e kështu më ratë. Për atë të evitohen preket në ftyrë, maksimalisa është e mundër të mbahet higjiena e duarve, për shkak se ne vendosha dhe pa vedije të plot bëjmë preket në pjesë të ndryshme të hapsirave aty ndoshta ku punojmë gjë të cilat do të kishin mund të qenë të kontaminuara me sekretet të ndryshme qoftë të fëmijëve aty ku punon ose kolegëve me të cilat punojmë dhe mund të thithim në vete. Dhe e treta është vaksinimi, gjë e cila thash do të bën rritjen në një farë mënyre të mburojes trupore ndaj agjensit në fjallë i cili do të kishte ditë të na Të shtoja edhe leqet edhe një mesaj në adres të institucioneve, apo jo atje atë të mbajnë higjienën, pa marë për asyqë që sjemi në pandemi, ti dezinfektojnë lodrat, ndo shta e bëjnë në përkopsh, të kështu me radhë, që në këtë mënirë mbrojnë fëmijet, po mbrojnë edhe të punësuarit, apo jo? A i bia jo, se ja mund të keni ju një këshim këtë drejti? Po, janë vetë se këshilat të cilat ndështë i absolvuam gjatë këtyre viteve. Ndështë adhe zduen as t'i dëgjojnë, ma, po realiteti është i tjithë. E vërtet dhe mirë është të bëhet pak aerosja ma e shpesht e hapsirave. Aerosja e hapsirave nuk do në thotë neve t'i hapim dritarët dhe t'i harojmë të hapurat të njëjtat. Jo, t'i hapim për një kohë të shkurtër, letë bëhet një pastrim i ajrit të cilin neve aty mrenda e kemi thith dhe e kemi nxjerë. Kemi një sasit konsiderueshme të ajrit pasrë të cilin pak më shpesh do t'na hynë në hapsirat e mbyllëra, posa qërisht atë cilat janë të mbi populuara me numër të matë të njerëzve. Një ashtu rekomandohet edhe mbajtja e maskave përderi sa personat në fjallë drejtohen të mjeku. Maska nuk është vetëm për... Po, se kam vëresi në kone fundit të kotë pëthon mjekët vendos një maskat pacientët... Vecë nuk për respektohet fatkecisht shumë. Nuk për respektojnë këtë regullë. Dhe unë do të kisha bërë një apel që të mjeku, po sa qërish për shkak se aty vetëse nuk shkojnë personat të shëndosh, aty shkojnë se cili me ndonjë infekt të ndryshëm, dhe në këtë val të infekcioneve respiratore të cilat vinë nga viruset e ndryshme, është mirë që neve të mbajmë maskat dhe në një farë mënyre të parandalojmë për cilën e të njëtës nga njëri në personin tjetër. Doktor mjek familjar, gjithashtu problem më i madhë, dhe thoja, i pacientëve tonë, se une tani pakeq kuptime për shfrytëzoj rastin se ju jeni këtu, apo jo, po me këtë e di se edhe mjekët tjerë familjarë po përbadhen me të njëtin problem.
nga ana tjetër po vuajnë pacientët. Pastaj gjithë mlefin e pacientëve edhe ju po e mirë, nëse nuk kemi termine për incizime të ndryshme, nëse kemi kokdhimbje, nuk kemi termine, nuk kemi termine për dhimbje të ndryshme, apo jo tani edhe reuma disi, se di, gjatë gjithë kohës, nëse i ndëgjojmë sidomos më të moshuarit, po pse jo ata të moshës së mesme kanë dhimbje, kërkohen incizime, kërkohen analiza, si po funksiononi me terminin ti? Ajde, këtë të ashtë, termini im si koncept është një... Gjithë ka është regull, gjithë kush... Një mendim shumë i mirë. Po, edhe ashtë të funksion në barë botën, po të ne, dishka nuk po funksion. Implementimin të njëtë, të njëtë, të njëtë, të njëtë, po hasë në... Që nga smaj edhe juve, se dhe ju së mundeni ca termine, për shemë të caktoni, për ca pacient cilët i njofim, apo jo. Besoj se... Qëka, ku është problemi? Se do e kemi ne edhe ministrin, po besoj që edhe përfaqësuesit si tjerë të institucioneve shëndetësore. Sipas mendimit tim, ndoshta abuzimi i termineve të cilat ndoshta të ishin disponueshëm, keshpërdorimi i tyre, po na sjell tashti në një mungesë të numrit të caktuar të termineve. Po flas për asaj që ka ndodhur te neve dhe si funksionon në shtet. Në shtetin tonë këtu fatkeqësisht ti nuk mundesh ta ndalosh një person nëse të kërkon ndonjë termin për dikun. Thjesht duhet t'ia japi dhe t'ia caktosh të njëjtin pavarësisht se ai do ta shfrytëzon atë se jo. Do të nëse unë një personi në fjalë do t'i caktoj një termin në të cilin personi nuk do të shkon, nuk do të paraqitet atje. Që spaku ta liron ta keni paraqyshur. Ashtu, do të neve ndodh brenda një dite të zëm afro 15 termine, një specializim të caktuar për atyre 5-6 nuk shkojnë, 5-6 nga njëri, 5-6 nga tjeri, dhe shofim se kemi një kesh përdorim të terminëve e pare. Nga nga tjetër, ju lutem, nga nga tjetër edhe nuk keni qasjen sistem, se unë e shof që për shemë kur kërkoni nuk ka termine. Po, po që se shkon në ambulans të një klinike, besomni, do i shifni, ca mjek, me respekt, besoj që se pa ju edhe s'funkcionon, apo jo provita, pa varë parasysh të cilin sektor të mjekësis, flasim, kemi koridoret e zbrasta, mjekët janë aty, termine, këthonë s'ka, si e komentoni ju, se edhe ju pasidhe, një në thash, do jeni sot në provita pak ingacmuar më tepër, sepse ka ndodhë raste kër për shemë thonë mjeko amë nuk munden, ju jeni mjek familjare, kërkoni terminin, nuk ka për shemë në pulë më termin. Nga nga tjetër, nëse eventualisht shkojmë ndodhë dhe jo, shkojmë, shofim që pjesa dërmuese, qa mjekve ndoshtë arrinë, pak e shkuptime, po... Nuk e di se si funksionon periferia, do të koncentrojmë në qytetin në cilin funksionon. Po edhe qytetin e Shkupit për flasën periferia, dhe unë s'po mund të shkoj përshkak, apo jo, se duhet edhe të kem kushte për të qarkulluar në gjithë Maqedoninë. Ndoshta pasqyra është pak më ndryshe, por realisht në klinikat e Shkupit nuk e se nuk punohet. Shtash që s'punohë, doktor, kemi problem me termin. Me termin e kemi problem. A mund të tregoni ku është problemi, edhe se thash, pak e qëptime, ju nuk jeni shumë përgjegjës, po përmundojemi ta shqarojmë këtë problem që ta dinë edhe pacientët pakës. Një prej problemin është edhe deficit i kuadrove, të bëhemi të realt. Kemi ndështë atë deficit kuadrove profesional, të cilat dukshëm, po sa që rishë në mjekësim primare flasë, po filloj prej ajo primarja, dukshëm është në rënje dhe pritët të jetë në një rënje më të madhe në vitet e ardhshme. Në anën tjetër e njëta ndodhë shofë edhe në klinika, gjithësisht aty kemi kuadrat të cilat janë të moshave të shtyra, të cilat gjatë kohës pandemisë, shkaku i masave të cilat u mërëshin... U tërhiqeshin, po. Ishin të vetiduar, nuk ishin dinjën e parë, po. Dhe aty erë dhe tash ndërin në nevojë ndoshta më të shtuar të kontroleve në vitet në vijen, dhe nuk din se ku për para të filosh, ku për para të bësh. Shpresoj se Ministria Shëndetësisë, jesi sektori i cili ka të bëj me këtë segment, të ketë punuar në drejtim për të siguruar ndoshta në numër më të madhë të termineve, për të siguruar ndoshta, po, edhe unë jam shumë kritik, për shembull se ndodhë në shumë segmentet të ndryshme, të kemi munges të termineve për gjërat të cilat janë të patjetërsueshme për pacientin. Shembull është një procedurë të cilën e vejë quajmë kujdesi i personit të tretë, të personat më të vjetër, të cilat ndoshta ndër vite marrin një farë... Ndihmesa do qështë ajo, po. Dhe vjen momenti ku ato duhet të bëjnë rinovimin e tyre dhe nuk kemi nuk kemi termine, fatkeqësisht. Po, gjëja e cila ndoshta do të mund të menaxhohet në një mënyrë pak më të mirë fillë, gjithsesi mos ketë nevojë që nëpërmjet mjekut të bëhet caktimi
i dyt ose i tret, i katërt i kontrolleve të asme. Atër halin të keni ju me pacientët, se s'po mund t'i shqaroni gjithë pacientëve se për shembull, edhe nuk është vetëm termini për ndihmën e tretë, ndihmesën e tretë, apo si i bia, jo, për personin e tretë. Për ne në thash kemi edhe probleme për termine në një eho nuk mund t'a bëjmë tek internisti. I vetëmi spital që besoj që funksionon ashtu 24 fashtu se zgudzoni dhe të këtheni janë me infarkte. Sakt. Nëse nuk gaboj. Sakt. Shumica po. Shifa, gjithkush mundohet të jep kontributin maksimal të vete, po këtë duhet shumë institucionet shumë më seriozisht të marrin punën, të përkujdesen ndoshta për deficitin e dhe aparaturës të cilin e kemi. Rast konkret janë institucionet të ndryshme, kemi edhe aparaturat të ndryshme të cilet janë shumë të rëndësishme dhe janë jashtë funksionimit. Dhe dikush duhet të merret edhe në menaxhimin e tyre, gjithsesi të kemi plan B, të kemi rezervë dhe të brengosemi që një aparat ndoshta i cili në këtë moment është jo funksional, të sanohet në kohë sa më të shkurtër për arsye se është për nevojat e qytetarëve, gjë të mos e prolongon, gjithsesi mos ta shtyjen procesin e diagnostifikimit të personave të cilat kanë nevojë për një gjë të tillë. Po. Doktor, vije keq që ndoshta juve po ju ngushtoj, po ja ju e patët fatin sot, dhe më thanë sonte, t'jeni në provita dhe po e shfrytëzoj rastin tani, duke biseduar me ju, t'i prezentojmë problemet në përgjithësi, jo vetëm pacientëve, po edhe t'juaj, se më thash, çdo vërejtje, pastaj përndin fillim ish dinte mjekët familjar, por edhe kur po kemi probleme, nuk po mund të shkojmë në institucione tjera, ndoshta ndonjëherë shkojmë edhe pa nevoj, lefin qytetarët e... E shprehin të kjo, të këmi e këtë familjar, sepse nuk kuptojnë do të që s'kemi termine, ose ndoshta ne kërkojmë absolut ndo një termin, ose ndo një incizim, për cilin ju mendoni se nuk ka nevoj për shemull, nëse thjeshtë dhem koka, kërkojmë një rezonancë magnetike. Si që ndranë më puna? Këtu edhe ka një procedur, apo jo, duhet të specialisti sekundar, pastaj të terciale, kështu mera. Çdo intervenim i cili duhet bëhet ndaj një pacienti, qoftë ajo diagnostikuese, qoftë tretman, duhet të kalon nëpër disa faza. Nuk mundemi neve prej shkallës parë të kalojmë në shkallën e 10. Duhet një nga një t'i kalojmë të gjitha shkallët për të siguruar se metodën të cilën do ta praktikojmë te personin në fjalë është e qelluar. Nuk është e pamundur. Është jashtë logjikës të bëjmë ndoshta një intervenim ose një metodë diagnostikuese ku nuk presim ndonjë feedback prej saj, nuk presim ndonjë rezultat. Në çfarë rasti ndoshta te juve do të bëjmë rezonancë magnetike kur ndoshta dyshojmë se te ju bëhet fjalë për ndonjë problematik komplet tjetër, gjë e cila nuk kërkon rezatim të dyfisht në këtë rast me XX reze ose çka do që do të përdorat në fjalë. Apelohen qytetarët, gjithsesi pacientat që t'i binden në një farë mënyrë pak më serioze. Ti besoj mjekut. Ti besoj mjekut, arsye se shifë, terminet nuk janë për ne. Terminet janë për qytetarët, nuk janë për stafin e mjekësor. Po çdo metodë diagnostikuese ose terapi e panevojshme do të rezulton me ndonjë problematik tjetër të më të thjeshme te pacienti në fjalë. Është për neve shumë më e lehtë, okay, bëja që atë bësh, po neve mendojmë se si një gjë e tillë nesër mos t'i paraqet një problem pacientit. Edhe jo rastisht, shpesh ndoshta jemi kundër incizimeve të shpeshta, qoftë atyre radiologjike, rengeneve të ndryshme. Personalisht në fjalë nuk kam qejf se zot kohë të shkurt të bëhen po, apo keni durim si mjek familjar dhe sa duhet keni durim ju që t'i sqaroni pacientes se kokë dhimbje mund të kemi edhe nga shtypja lart, ndoshta mund të kemi nga sinuzitet, ndoshta kemi nga unaza që shpesh herë as që na shkon ndoshta mendja një spandiloz mund të shkaktoj kokë dhimbje nëse nuk gaboj doktor tani unë mos flas. Çështja e durimit është kur e punon një profesion me pasion edhe me çejf, unë mendoj se secili do ta gjen durimin në atë çka e bën. Për arsye se nuk e bëjmë me zor. Normal ndodh ndonjëherë të kemi ndonjë ditë të rëndë. Mund të jeni edhe ju të smurë, edhe ju se mureni doktor, s'ka diskutim. Edhe pse ndaj gripeve dhe virozave të ndryshme jemi pak ndoshta më imun, nga që jemi çdo ditë në kontakt me të njëjtë dhe në një farë mënyrë mbajmë sistemet imunitare çdo herë të updateuara me llojet e reja të virusit. Jeni mësuar jo duket. Në një farë mënyrë po ashtu edhe funksionon. Megjithatë, do të besimi duhet të qëndron të mjekët ordinues, për arsye se të njëjtit çdo herë shohin të bëjnë atë e cila është më e mira për pacientin në fjalë.
Dal nga dal, po i afrojmë i fundi, doktor, për këtë emision sonte. Le të shkojmë, jemi në fund vitit. Kapitacioni nuk jurit njegve familjar, apo nëse nuk a boj. U paralajmërua, tani mos temi u betua se do ju zgjidhet ky problem. Ende jeni me atë kapitacion sa e keni, po cile është ajo që ju si mjek familjar, gjithë një them nuk po fletë sonte vetëm Dr. Benjamin Kamberi, po përgjithsi ju apo ju kontaktoni me mjekët familjar, i keni aty këtu gjithë problemet e njëta, për pos atyre që janë dikundi më në vendet më malore, ata kanë ndoshta edhe të lashe dhe shumë më tepër se ju, absolut. Qëfar do i kishit shiluar, po pse jo nëse keni ndonjë kërkesë, ndonjë vërejtje në adresën e institucioneve kompetente, të cilët në fund vit zakonisht vinë në studion e provitës, po pse jo edhe nëse nuk mund t'i tiftojmë ose thjesht nuk do jenë, ata duhet t'i dinë apo jo kërkesat e juaja, sepse kanë thënë se do ju zgjidhin problemet, po aq shumë ka probleme në sektorin e shëndetësisë saqë nuk e dim edhe kur do filloj dhe kur do rregullohet. Nuk është ndoshta problemi vetëm me të cilin neve si sistem hasim probleme. Definitivisht fillova prej kapitacionit, po. Ndoshta është në opinion më i ndëgjuar në kohët e fundit, po asesi nuk është prioriteti i parë. Në njërën anë dhe në anën tjetër, ndoshta neve nuk jemi edhe as të zhurmshëm, sepse munduhemi në mënyra institucionale të bëjmë një farë përparimi në të gjitha temat të cilat vese janë hapër. Nuk dini rrugëve për të protestuar, thjesht po shpresoni se do ju gjejnë mirë koptim apo jo? Pjesa e jonë, të segmenti jonë, është një farë mënyre ka të bëjmë jetën e njerëzve direkt dhe neve nuk mund të lejojmë që të gjindemi rrugëve, po mundohemi të qëndrojmë institucionet për t'ju kryer shërbim pacientëve, popullatës në fjalë. Grupe punuese punojnë në këtë moment në segmentet të ndryshme për avancimin, ndoshta përmirësimin e kushteve në të cilat qoftë mjekët familjar, po edhe ata të kategorisë sekundare dhe terciere gjindemi në moment, po ishte një premtim se do të ketë, ndoshta në ndryshim të kapitacionit gjëja e cila do të jetë mirëse ordër definitivisht për arsye se normal edhe harxhimet në institucionet janë shumë më të mëdha në krahasim me vitet e kaluara, qoftë ato të rrymave elektrike, qoftë ato të programimeve të cilat neve duhet t'i bëjmë në si softuera, po edhe shumë e shumë rritja e ndoshta pagës minimale, cilat duhet të jetë në një paralele me kapitacionin në fjallë. Po këtu bëhet fjallë edhe për shumë ndryshimet të tjera rrënjësore të cilat neve kërkojmë të bëhen, qoftë nga jo me përshkrimin e terapisë kronike, qoftë nga jo me udhëzimin, ndoshta në farë mënyrë elektrizimin tërë të sistemit shëndetësor, mos të bëjmë edhe ndoshta harxhime të panevojshme me printimet e birokracisë të imase. Udhëzimeve, recetave, kështu me radhë. Ka kërkesa të shumta për të ndoshta perfekcionuar në një farë mënyrë një sistem i cili për momentin është paksa kaotik, po shpresojmë që grupet punuese të cilat së bashku me Ministrinë e Shëndetësisë, Fondin e Sigurimit Shëndetësor, po gjitha përfaqësuesit e tanë si mjek të arrinë në ndonjë pikë të përbashkët në të mirën e të gjithë qytetarëve tonë. Doktor Benjamin, mjek familjar, shumë shpesh specialist në mjekësinë interne, do qëndroni këtu apo jo? Apo edhe ju do na shkoni? Shumë, si i ri, sfidat janë gjithëherë të pranishme, dhe ndoshta gjithëherë kemi qejf të bëjmë normal të provojmë gjëra të reja. Konkretisht, neve gjithëherë na është ofruar mundësia për të shkuar jashtë vendit, po në një farë mënyre kemi munduar dhe vazhdojmë edhe më tutje të punojmë në bindjen tonë që të qëndrojmë këtu, që të arrim të shërbejmë fillimisht këti populli, për shkak se këj popull jemi ne, këj popull janë prinder të tanë, këj popull janë vlezërit, motrat, gjyshirit, e kshëmëra të tanë, të cilat normal se do të kalë nevojt dikush të meret edhe me problematikat e tyre, me trajtimin e tyre. Shpresoj që kushtet, kur flasë kushtet, nuk mëndaj vetëm ato ekonomiket, po edhe ato kushtet të përdoni edhe sistemin, reformimi sistemit, apo jo? Do të na i mundëson
që ta bën më interesante dhe të më premtuese për neve qëndrimin ton këtu. Realisht unë shoh shumë kolekton jo për çështje ekonomike, për arsye se thash është një pjesë shumë e rëndësishme, por asnjëherë prioritare, po për çështje sistemike mbushin mendjen për të ikur vendit. Kjo që shpresoj që kemi sa më shpejt ndryshime të dukshme, të frytshme në gjithë sistemin shëndetësor, me të cilat do të na motivojnë neve si rini të qëndrojmë këtu, që të mund të shërbejmë këtij popullit për të cilin të ndoshta kemi studiuar me synimet që zë herë jemi në gatishmëri për të kontribuar. Si specializant në aspekt të kushteve nuk ju ngacmova se besoj se do na organizoni një emision provita me 3 apo 4 specializant tjerë të fushave të ndryshme, ku drejt për drejti do i tregoni qoftë aktivitetet, po pse edhe hallet e problemet e specializantëve dhe mjek të rinj, apo jo, ashtu do i qoja. Person të e kaq, faleminderit shumë, unë ju uroj sinqerisht para se gjithash tjeni shëndosh edhe ju, se kur sjeni ju shëndosh mjekët, s'do ketë kush edhe neve t'na trajton apo ju, dhe nga nga tjetër sinqerisht suksese në gjitho hap që e bëni në aspektin profesional, po pse jo edhe familjar. Mi falënderit shumë, ishte e kënaqësi, dhe uroj që kjo emision sa do pak të ketë ndikuar në të mirën e popullatës, pikë së pari për të ruajtur, të prevenuar që të shuhet ky zjarr i cili është për momentin me sëmundjet virale të ndryshme të cilat i kemi tani. Dhe ndoshta pse jo, ndoshta të kemi. Besoj se po, se sa do ku do dhat një pashyrë se çfarë po ndodh, se do thotë kemi virusin e gripit, kemi ftohje, kemi probleme me traktin respirator, alergjit, po edhe COVID-19 tani besoj se nuk do të mbajmë higjienën. Nuk do na zinj për të marrë pacientët, por realiteti është i tillë, po. Ajo është. Ju faleminderit edhe një. Ishte kënaqësi, faleminderit. Faleminderit gjithsesi edhe juve shikues të nderuar që sonte ishit bashkë me ne. Ne shpresoj se shihemi sërish të hënën e ardhshme në kohën e një, do thot në orën 20, por do të shohim se kush do jetë i ftuar i yni të hënën e ardhshme. Deri atëherë mirëmbrëmje shikues të nderuar.